tu që më mësu me kërku. Ankesat më ndoja janë që unë po jap shumë, po kërkon se kam që m'jap mu. Okej, a ke kërku tipi tjetrit ndonjëherë? A e ki vështirë kur dikush vjen edhe t'afrohet edhe e shet që okej, problemi që ka te unë se unë s'kom pranu ndihmën, unë s'kom pranu tjetri me më dhanë çka do të qoftë. Për shembull, një rast kisha një person shumë i fortë, burr, që ishte për krejt tjerët aty, tha madje jam edhe psikolog, shpesh i krejt njerëzve i rrethit, thash, a e ki ti dikën, një njeri të shpirtit që është aty për ty? Edhe filloj me çajt, tha jo, se kam kërkon. Pse? A ka provu ndonjëherë dikush me të ndihmu? Se kom gjetë vetën, se kom leju, do të thënë, ideja është na nuk i kemi leju, nuk kemi kërku ndihmë. Shumë e vërtet. Pse jo, sa do të fort jemi me pranu ndihmë, me hap zemrën. Shumë e vërtet. Unë e thash në fillim të emisionit që shumica do ta gjejmë veten. Edhe unë kur po përfshina në disa përgjigje,